siguri, a thokë si gjem për veç lot. Shmime shkojnë larte me të njëjtën rrogë, erdhi koha që të themi jo nga sot. Ka përfunduar fjalën e tij kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, teksa ashtu siç u tregua vetëm pak çaste më parë do të ketë në mënyrë simbolike një qiri që do të ndizet në dyert e kryeministrisë për ata persona të cilët nuk... Ok, e vutre e besoj mënyrën se si Meta donte t'i bashkoj Berishës në këto qaste, ime me pamje direkte, për të ndezur një qëri, por nuk lejohen nga ana e policisë së shtetit të afrohet. Jemi me pamje direkte, ashtu si që tregua nga organizatorët, do t'ketë Berisha dhe Meta qëllimin për të ndezur një qëri në derën e kryeministrisë për të ndarët nga jeta si pasoj e përplasjes me shtetin, duke ju referuar kështu rastet të Klodian Rashës, Lear Kurtit, aty më të fundit. Megjithatë, këtu duket se ka nisur një përballje e parë mes policisë së shtetit dhe protestuesve, të cilët nuk po lejohet të afrohen në derën e kryeministrisë. Berisha së bashku me Metën tentuan të afrohen. Jemi me pamje direkte, e ritheksoj edhe një herë tjetër, pasi përfundoi fjalën e tij Berisha, ku pati disa mesazhe kryesore, por sidomos mesazhi drejtuar Ramës dhe ndërkombëtarve. Okej, ka hequr dorë Berisha nga ndezja e qiririt, pasi ka parë që nuk është lejuar nga policia, është larguar kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, teksa ka protestues tani më që kalojnë edhe kordonin policor dhe afrohen në dyert e kryeministrisë. Berisha ndërkohë është larguar dhe protestuesit të cilët kanë kaluar kordonin e policisë spërkasin me bojë dyert e kryeministrisë dhe godasin derën kryesore. Ishte parashikuar të kishte vetëm ndezjen e një qiriri në simbol të ndarve nga jeta Klodian Rashës dhe Lear Kurtit. Megjithatë, pasi kanë kaluar kordonin policor, kanë spërkatur me bojë kryeministrinë dhe shohim pamjet se si goditet dera kryesore e kryeministrisë nga disa protestues. Megjithatë, këto pamje që po ndjekim ndodhin pikërisht në momentin që Berisha është larguar dhe nuk është më në protest. Ka përfunduar fjalën e tij vetëm pak minuta më parë Berisha, aty ku siç u thash dha mesazhet e tij kryesore drejtuar kryeministrit Rama dhe ndërkombëtarve. Sa i takon ndërkombëtarve ai i tha: Shqiptarët dhe Shqipëria janë të gatshëm të qëndrojnë në përputhje me ligjin që ndërkombëtarët duan, por ata duhet të respektojnë të vërtetën. Marrëdhënia juaj, ju drejtua Berisha ndërkombëtarve, me qeverinë dhe me Ramën, punon kundër interesave të shqiptarëve. Është kaluar kordoni policor dhe siç e shihni në këto çaste, ka protestues që janë afruar derës kryesore të kryeministrisë. Ky është momenti i parë dhe do ta quaj ndoshta incidentin e parë në këtë protestë që duket tejet paqësore, ka nisur normalisht me të gjithë protestuesit